Kurti thot se reciprociteti me Serbin do të zbatohet nga një shtatori, Rakiç thot se Quinti kërkoi nga ta njohjen e pavarësisë së Kosovës. Begaj vazhdoi vizitën në Kosovë, takoi opozitën kosovare, por jo edhe kryetarin e LDK-s. Shka kishte vend takimi? Ish kryeparlamentarit Veseli Specialia ja refuzon lirimin me kushte, Gjakovaro dorëzojnë kallëzim penal për krime lufte kundër nën kryetarit të kuvendit Serbisë. Deri në orën 12 pati reduktime, ndërkohë që KKK-s thonë se marrveshja me Shqipërinë po vazhdon, kërkohet kursimi energjisë. Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se vini në këtë edicion qendror lajmesh të nderuar teleshikues. Në një intervistë për BBC në gjuhën serbe, kryeministri Albin Kurti ka thënë se bisedimet nuk pritet të jenë të lehta, por që do të shohin çfarë do të ndodhë në takimin e radhës. Ndërkaq sa i përket reciprocitetit me dokumente dhe targa, Kurti tha se ai do të zbatohet nga një shtatori ose edhe Serbia të heq kushtet që u ka dhënë kosovarëve për targa dhe dokumente. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti pak ditë para takimit të radhës në Bruxelles me presidentin serb Aleksandar Vučić ka thënë se pret më shumë vendosmëri e qartësi nga BE-ja, sidomos sa i përket ngjarjeve të javëve më parë kur u ndal lëvizja e lirë qytetarëve në veri si pasojë barrikadave të qytetarëve serb të nxitur nga qarqet e Beogradit. Në një intervistë të gjatë për BBC në gjuhën serbe, Kurti ka thënë se është ende herë të flitet se si do të përfundojë takimi me presidentin e Serbisë dhe çfarë karakteri do të ketë takimi. Shefi i ekzekutivit kosovar ka thënë se bisedimet po zhvillohen në dy pista. E para është takimi i liderëve ku do të kenë dy pika, elementet e kornizës së përgjithshme të marrëveshjes dhe çështjet aktuale. Si pistë e dytë ai përmend bisedimet e ekipeve negociatore të udhëhequra nga Besnik Bislimi, nën kryetari i qeverisë së Kosovës dhe Petar Petković, shefi zyrës për Kosovë të qeverisë së Serbisë. Si pas Kurtit, me Serbin janë arritur dy marveshje dhe Kosova i ka përmbushur të dyja, por Serbia nuk e ka përmbushur pjesën e saj. Sa i përket energjetikës, kryeministri Kurti ka thënë se institucionet e Kosovës e kanë regjistruar kompaninë Elektrosorver për 2 ditë, e cila ka pasur një javë për t'i ofruar të dhëna të reja për përdoruesit, gjë që nuk është bërë as pas 8 javësh. Kurti foli edhe për vendosjen e barrikadave nga pala serbe ditën kur do të hynte në fuqi reciprociteti për targa. Sipas tij, barrikadat ishin një shembull shumë i thjeshtë i përgjigjes së tyre të paramenduar që kanë përgatitur, sepse e dinin që Kosova do të ishte shumë më e butë dhe efektive. Megjithatë, pavarësisht pretendimeve se ai ka zgjedhur një çasje të butë dhe efektive, Kurti e ka të qartë se tensionet dhe frika me serbëve të Kosovës janë ngritur në një nivel më të lartë. Në intervistën për BBC-n, Kurti thotë se fushata e palës serbe ishte shumë agresive, sepse ata e dinin se asgjë nuk do të ndodhte me një gusht, dhe për shkak se ishin në DNI se njerëzit do të bashkëpunonin me policinë në kufi, ata vepruan me parandalim. I pyetur se çka pret me një shtator, Kurti tha se kjo ditë do të jetë normale në pikat kufitare, pasi ose do të nxirren dokumente hyrje-dalje, ose të dyja palët do t'i anulojnë ato. Kurti paralajmëroi se do të vazhdohet me fushatën informuese për ndrimin e targave me përfitime të shumta pa TVSH, akciz dhe dogan, dhe zëvendësimi mund të fillojë më njëherë. Dhe fati i përfundimit të procesit nuk do të jetë një shtatori, por 2 muaj më vonë. Në prag të takimit të paralajmëruar me palën serbe, më 18 gusht në Bruxelles, kryeministri Albin Kurti dhe zëvendës kryeministri Besnik Bislimi i takuan sot përfaqësuesin e posaçëm të BE-s në Kosovë dhe ambasadorët e shteteve të Quintit. Gjatë takimit u theksua për kushtimi dhe për vazhdimësimin e bashkëpunimit dhe bashkëlendimit ndërmjet qeverisë së Kosovës dhe përfaqësuesve të Bashkimit Evropian, SBA-s, Gjermanisë, Britanisë së Madhe, Francës dhe Italisë. Në takim u bisedua për takimet e ardhshme në Bruxelles dhe proceset e çështjet lidhur me dialogun ndërmjet të Kosovës dhe Serbisë, thuhet në komunikat. Përfaqësuesit e serbëve të Kosovës në qeverinë e Serbisë thanë se vendet e Quintit mbështesin pavarësinë e Kosovës dhe vendimet e marra nga qeveria e Kosovës përfshirë ato për targat dhe letër njoftimet e Serbisë. Ndonse takimi ka qenë i mbyllur, ata kanë vendosur t'i drejtohen publikut për shkak të, siç thonë, seriozitetit të mesazhit që kanë marrë nga ambasadorët. Ambasadorët e shteteve të Quintit në Kosovë i kanë përkrahur vendimet e qeverisë së Kosovës për tabelat dhe dokumentet e Serbisë dhe u kanë bërë thirrje serbëve në Kosovë ta pranojnë realitetin që është pavarësia. Kështu deklaruan përfaqësuesit e listës serbe dhe komunave nga Veriu pas takimit me përfaqësuesit e shteteve të Quintit. Na kanë bërë thirrje që ta pranojmë realitetin në teren që është se Kosova është e pavarësh. Ne dhe asnjë serb nuk do ta pranojmë këtë. Ne po shikojmë në tryezën e Brukselit dhe për ne nuk është punë e përfunduar.
Kryetaret e komunave kanë thënë se njësit speciale të policisë ndodhen në veri të Kosovës, duke përgatitur terenin për zbatimin e vendimit më 1 shtator. Ata thanë se nuk do t'i pranojnë vendimet e Prishtinës dhe presin që presidenti Vučić të gjejë një mënyrë për të kalimin e krizës. Askush nga ne nuk dëshiron dhe nuk ka ndërmend të heqë dorë nga asnjë dokument apo targat e Serbisë. Jemi duke shikuar nga Beogradi. Ne duam të besojmë se edhe pola tjetër do ta pranojnë ndjeshmërinë e momentit. Qëndrimi i vendeve të Kuintit tregon se në çfarë rrethana është vështira delegacioni i Beogradit udhëton për në Bruksel. Serbet nuk e pranojnë pavarësinë dhe ne duam të shkojmë në drejtim të një zgjidhjeje kompromisi. Përfaqësuesit e serbëve kanë kërkuar sërish formimin e asociacionit, duke paralajmëruar se kjo temë do të jetë në rendin e ditës në Bruksel, pasi sipas tyre pa asociacionin nuk ka normalizim të marrëdhënieve. Shqiptarët e Luginës së Preshevës po përballen edhe me mungesën e shërbimeve civile pranë vendbanimeve ku jetojnë. Thonë se institucionet që ofrojnë këto shërbime janë vendosur vetëm pranë fshatrave të banuara me serb. E krejt kjo ka ndodhur pasi shqiptarët në vitin 2011 bojkotuan regjistrimin e popullsisë. Rustem Kurtishit i është dashur që të vinë këmbë nga qyteti i Preshevës ku edhe jeton rreth 3 km larg në stacionin e Kurudor, për të vërtetuar librezën shëndetësore në zyrat e fondit të sigurimeve shëndetësore. Kjo me që këto zyra ka vite që janë bartur këtu si pasojë të rreqjes së institucioneve shtetërore nga qyteti i Preshevës në vendbanimet me më shumë banorë serb. Rustem Kurtishit thotë se këto zyra do të duhet të jenë në Preshevë e jo larg qytetarëve. Na kushton ne spokena, çështë marrëm në një letër këtu në Preshevë, më kom Preshevë, më kom shumë ma mirë. Struktura nacionale të punëzuarve në zyrat e fondit të sigurimeve shëndetësore është në disproporcion me strukturën e popullatës. Në këto zyra merren vendimet e komisioneve për vlerësime shëndetësore, e në të cilat nuk është asnjë mjek shqiptar antar komisioni. Zyrat madje nuk i plasojnë as kushtet për shasje në to të personave në nevojë. Shumë prej shtresave në nevojë nuk kanë mundësi ose mjete financiare për të mbulu shpenzimet e udhëtimit ose nuk kanë të gjithë transport të siguruar, kështu që shpesh ata detyrohen që të udhtojnë në këmbë ose me karrocë. Kjo pra është bëllë problem për njërë për popullin tonë, se dikush mundet me pasë vetur, dikush nuk mundet me pasë vetur, nuk kanë parë njërëzit për taksi me pagu këtu me orën, stacionin e Kurudor, kjo është mirë më konë në Preshevë. Shumë ka probleme, njërëzit nuk mundet vinë, se i ka 2 km mas pakti, anë kom vina me bicikët, shka do koftë koha po hupë, edhe kur pikrim punën, mule me shkuon atje, kanë tanë ditën e hupin. E në komunën e Preshevës thonë se kanë parashtruar disa herë kërkesa në Ministrinë Gjergjëse për zhvendosjen e këtyre zyrave më afër qytetarëve, por nuk kanë marrë asnjë përgjigje. Kemi bërë kërkesa dhe detyrimi ndaj Ministrisë caktuar për Fondin Pensional për Sigurime Shëndetësore që të zhvendoset në qytetin e Preshevës dhe të jetë më afër qytetarëve, mirë po deri më tash nuk kemi pasur përgjigje pozitive, edhe pse ne si Komune Preshevës e kemi siguruar edhe lokacionin se ku ata mund të vendosen. Që nga viti 2011, kur shqiptarët patën bojkotuar regjistrimin e popullatës në Serbi, shumë institucione republikane që i kanë përfarësitë tyre në Preshevë Bujanoc, janë zhvendosur në Vraj, ose në ndonjërin nga vendbanimet me shumicë të popullatës serbe, në mënyrë që qasja shqiptarëve në to të jetë më e vështirë. U përcjell tani të tjera zhvillime të ditës. Në ditën e dytë të vizitës në Prishtinë, presidenti i Shqipërisë Bajram Begaj ka takuar partitë politike opozitare, PDK, AK-n dhe minoritetet. Takimet u zhvilluan në ambientet e Kuvendit Kosovës, mirëpo takimit të Begajt nuk ju përgjigj lideri i LDK-s Lumir Abdigjiku, i cili ka thënë se presidentin shqiptare presin në selit partisë. Presidenti shqiptar Bajram Begaj në kuadër të vizitës dyditore në Kosovë të martën takoi kreun e partisë më të madhe opozitare PDK-s Memli Krasniqi. Sipas një komunikate të lëshuar për medje, Krasniqi ka vlerësuar se hapja zyrtare e negociatave për antarësim të Shqipërisë në BE ka kthyer vëmendjen nga Ballkani Perëndimor. Lideri i PDK-s ka falendëruar shtetin shqiptar për adresimin në Asamblen Parlamentare të Këshillit të Evropës me kërkesë për të rishikuar rezolutën e KE-s për raportin e ish senatorit Dik Marti, thuhet tutje në komunikat. Ftesës së presidentit Begaj nuk i është përgjigjur kryetari i LDK-s Lumir Abdigjiku. Për këtë çështje zyra për informim e LDK-s ka dhënë një sqarim. LDK i vlerëson si qenësore raportet e mira të shtetit ton me Republikën e Shqipërisë. Ndaj në vazhdimësi, kam bajtur komunikim të rregullt me të gjithë krahët politik atje. Një bashkëpunim të tillë, të afërt,
synojmë të ndërtojmë edhe me presidentin e sapo zgjedhur, zotri Bajram Begaj. Për hir të informimit të saktë të publikut, takimi i mëhershëm i kryetarit të LDK-s, Lumir Abdigjiku, me presidentin Gjukanovic, është mbajtur në një hotel në Prishtinë, për arsye sigurie, si kërkesë specifike e këtij të fundit. Pas PDK-s, për të takuar Begajn, shkoi lideri i AK-s Ramush Haradinaj. Pas takimit, Haradinaj njoftoi se ka kërkuar nga presidenti Begaj për krahje për politikën e jashtme. Haradinaj shtoi se në takim është diskutuar edhe rreth ides për paktin për mbrojtje të përbashkët. Nikosis kemi falë për qështjën e sigurisë, ka qenë iniciative imja ka vite një pakt për mbrojtje të përbashkët, po duhet zhvillohet një proces gradual, për shkak se Shqipëria është NATO dhe ne kemi kujdesin e NATO-s këtu, e kemi diskutu që është e hekurudhës Kosovë Shqipëri, njaftë e rëndësishme. Presidenti Begaj kishte planifikuar takim edhe me përfaqësues të minoriteteve në Kosovë, mirë po në takim i shkoi veç Erxhan Galushi nga partia e Romve. Nga Prishtina, presidenti i Shqipërisë Bajram Begaj u ndal në Prizren. Atje vizitoi lidhjen shqiptare të Prizrenit, gjithashtu takoi edhe udhëheqës lokal të kësaj komune. Në kompleksin e lidhjes shqiptare të Prizrenit, presidenti Begaj nderoi burrat e kombit Ymer Prizreni, Abdyl Frashi dhe Suleman Vokshi. Nga ky vend i rëndësishëm i historisë së kombit, presidenti shqiptar dërgoi mesazhin e bashkëpunimit për të bërë realitet vizionin e asaj kohe. Kënaqësi e madhe të jem në Prizren, në qytetin e mrekullueshëm, të një nga ngjarjet më të rëndësishme të kombit shqiptar, të lidhjes Prizrenit, dhe mendoj që ardhja këtu ka një simbolik të jashtëzakonshme, sepse qyteti përfaqëson vlerat e qendrestarisë, të bashkëpunimit dhe të bashkëpunimit. Që shpresoj që kjo ngjarje t'i bëj të dy anët e kufirit të mendojnë për vizionin dhe aspiratat që kanë pasur në atë kohë, udhëheqësit politik të asaj kohe, dhe t'i bëjmë realitet në ditët që ne po jetojmë. Historiani Parim Kosova, i cili menaxhon kompleksin e lidhjes shqiptare, kërkoi që muzeu të pavarësohet dhe të avancohet në muze kombëtar. Shpresojmë të ardhmen muzeun ta pasurojmë edhe me eksponate të reja. Dhe jemi në pritje për shtetit shqiptar dhe shtetit Kosovës që muzeu të pavarësohet, të avancohet në muze kombëtar, edhe të jetë mbi këqyrja edhe të qeverisë Republikës së Shqipërisë edhe mbi këqyrja të Republikës së Kosovës. Presidenti Shqipërisë Bajram Begaj takoi edhe kryetarin e komunës Shaqir Totaj. Ata biseduan për unifikimin e shumë gjërave. Kjo është ndjenja e zakonshme. Presidenti Shqipërisë po na viziton. Jo rastësisht ka ardhur në komunën e Prizrenit për shkak të peshës specifike, për shkak të traditës, po edhe për shkak të rëndësisë që ka qyteti për historinë kombëtare, për trashëgiminë tonë që e kemi, edhe për perspektivën që gjithsesi biseduam për një tarmë më të mirë për bashkëpunim, për unifikim të shumë gjanave, të shumë vlerave që neve na bashkojnë, dhe jam i sigurt që në këtë drejtim do të lëvizim dhe do të jemi të suksesshëm. I shoqëruar nga Totaj, ministri i Kulturës Hajrullah Çeku, presidenti i Shqipërisë dhe delegacioni që e shoqëroi, vizituan hapësirat e Muzeut të Lidhjes së Prizrenit. Ndrojmë tani temë, Gjykata Supreme ja ka refuzuar ankesën mbrojtjes së ish kryetarit kuvendit Kadri Veseli për lirim nga arresti. Në këtë vendim të parin e një paneli të Gjykatës Supreme në Hagë për mbrojtje të ligjshmërisë, thuhet se mbrojtja Veselit nuk ka arritur të evidentojë ndonjë shkelje ligjore në vazhdimin e masës së paraburgimit. Ai është nënshkruar nga kryetarja e Gjykatës Speciale, Ekaterina Trendafilova. Ish krye parlamentarit Kadri Veseli i vazhdohet paraburgimi. Gjykata Supreme në Hagë ka refuzuar ankesën e mbrojtjes së Veselit në liri, pasi vlerëson se mbrojtja nuk ka arritur të evidentojë ndonjë shkelje ligjore në vazhdimin e masës së paraburgimit. Vendimi është nënshkruar nga kryetarja e Gjykatës Speciale, Ekaterina Trendafilova, që ishte edhe kryesuese e panelit të Gjykatës Supreme, në të cilin thuhet se paneli e hedh poshtë në tërsi ankesën. Në vendimin e gjykatës thuhet se paneli rikujton se pala që kërkon mbrojtje të ligjshmërisë duhet të pretendojë një shkelje të procedurave të përcaktuara me këtë ligj dhe rregullave në pajtim me nenin 48-7B të ligjit.
Me fjalë të tjera, në kontekstin e kërkesës për mbrojtjen e ligjshmërisë, një palë nuk mund t'i referohet vetëm shkeljes së KNJ-s ose kushtetutës, përveç nëse të drejtat e tilla të parashikuara në të nuk janë të përfshira drejt për drejt në ligjin ose rregulloren. Paneli thekson se zotri Veseli nuk ka evidentuar ndonjë shkelje thelbësore të një procedure specifike në ligj apo rregullore, përveç referimit të përgjithshëm të së drejtës në procedurë të garantuar në nenin 5 dhe 4 të KNJ-s. Siç u përmend më lart, paneli në mënyrë të veçantë do ta trajtojë këtë bazë të kërkesës, duke qenë se kjo është hera e parë që parashtrohet një kërkesë për mbrojtjen e ligjshmërisë dhe ka të bëjë me paraburgimin e një të akuzuari. Paneli më tej rikujton se kur vendos për një kërkesë për mbrojtje të ligjshmërisë, ai nuk vepron si shkallë e dytë e shqyrtimit që adreson gjetjet faktike të kolegjit të gjykatës së apelit. Përkundrazi, një kërkesë për mbrojtjen e ligjshmërisë është një mjet i jashtëzakonshëm i kufizuar në shkeljet e pretenduara ligjore. Mos pajtimi i thjeshtë në vlerësimet faktike të një paneli nuk mund të përbëj bazën për një kërkesë për mbrojtjen e ligjshmërisë. Paneli i Supremës ka hedhur poshtë edhe ankesën e Veselit në lidhje me garancitë nga policia e Kosovës që ta monitorojnë arrestin shtëpiak. Paneli thekson se neni 21 i ligjit jep gjyqtarit të procedurës paraprake diskrecionin për të vendosur çfarë do kushti që ai e konsideron të nevojshëm në lidhje me arrestin e mundshëm shtëpiak. Paneli veren se kolegji i gjykatës së apelit në vendimin e dytë të apelit ia ktheu çështën gjyqtarit të procedurës paraprake për të vlerësuar nëse policia e Kosovës mund të zbatonte kushtet shtesë. Kolegji i gjykatës së apelit vazhdoi të shpjegonte se me të informacionet e marra nga policia e Kosovës do t'i jepnin gjyqtarit të procedurës paraprake një bazë faktike me të plotë dhe me solide për të vlerësuar realizueshmërinë e kushteve të tilla pa e parashikuar sigurisht rezultatin e përcaktimit përfundimtar për këto çështje. Në muajin korrik, Ben Emerson ishte ankuar në gjykatën supreme për mbrojtje të ligjshmërisë në lidhje me lirimin nga paraburgimi. Edhe një tjetër kallëzim penal u dorëzua në Prokurorinë Speciale të Kosovës nga shoqata Krimet e Luftës në Gjakovt viteve 98-99 kundër ish-komandantit të brigadës 549 të motorizuar Božidar Delić, i cili tash mban pozitën e nënkryetarit të Kuvendit të Serbisë. Në Prokurorinë Speciale të Martën është dorëzuar kallëzim penal ndaj ish-komandantit të brigadës 549 të motorizuar Božidar Delić, i cili tash mban pozitën e nënkryetarit të Kuvendit të Serbisë. Ky kallëzim u bë nga shoqata Krimet e Luftës Gjakova 98-99. Ky material, cilët është dorëshkru nga vetë oficer të kësaj brigade, na tregon më shumë. Prokuria ka punë se është një jëndiku afro mbi 200 fletë, ka punë për t'i realizuar. Ky ka qenë general i ushtris në kohë të luftës, edhe tash këto dokumente e vërtetojnë se jo si ka bo vetëm këta civilt, policia serbe ka bo krime, por kanë bo edhe ushtria. E ky opon, du me thonë, udhëhes i ushtris. Edhe kemi dëshmi si njerëzit e kanë njoft këtë person, edhe kur i ka ndarë njerëzit nga Kolona, edhe si ka marrë pjesë në për masakrën e Mejes, e të Koronisë, qytetit Gjakovës, Krushës. Përfaqësuesit e kësaj shoqate e thanë se presin rezultate nga ky kallëzim. Ministre e Drejtësisë Albulena Agjiu ka pritur në takim përfaqësuesit e shoqatës Krimet e Luftës në Gjakovë, ku u njoftuan për punën e shoqatës në dokumentimin e krimeve të luftës në Kosovë dhe përpjekjet e tyre të vazhdueshme për drejtësi. Teme e takimit ishte edhe dorëzimi i dëshmimeve nga kjo shoqatë në Prokurorinë Speciale kundër ish-komandantit të brigadës 549 Božidar Delić, i cili kishte operuar gjatë luftës në Kosovë dhe tash është në pozitën e nënkryetarit të Kuvendit Serbisë. Ministre Agjiu falenderoi shoqatën për punën vullnetare dhe të palodhshme në dokumentimin e së kaluarës, derisa dhe ritheksoi për kushtimin e vazhdueshëm në adresimin e krimeve të luftës, në veçanti ngritjen e kapaciteteve në institucionet e drejtësisë dhe dokumentimin e krimeve të luftës. Pavarësisht se të hënën u tha se nuk do të ketë reduktime pas furnizimit me energji nga Shqipëria, nga Keci kanë thënë se ka pasur reduktime deri në orën 12. E së fundmi nga Keku kanë thënë se ka vazhduar edhe mëtej bashkëpunimi me korporatën energjetike të Shqipërisë duke furnizuar Kosovën me energji. Kritika për reduktime pati kryetari AKS Ramush Haradinaj.
Pavarësisht paralajmërimit për stabilitet me energji elektrike, qysh në orët e mëngjesit të së martës, vendi ynë u ballafaqua me reduktime. Për situatën e njëjtë një ditë pas, Viktor Buzhala tha se Kec vepron sipas instruksioneve të Kostit, derisa shpjegon se kjo ndodh kur ka mungesë të energjisë elektrike. Kur kërkesa është më e lartë se sa energjia në dispozicion. E aktualisht ne jemi duke u furnizuar vetëm nga prodhimi i vendor, do të thotë Keku plus energjia e përtejshme. Sa u përket reduktimeve, për ditët në vijim, Buzhala nuk dha detaje për orarin e kufizimeve, ndërsa tha se konsumi ndryshon nga ora në orë, ndërsa prodhimi është linear. Korporata Energjetike e Kosovës, nëpërmjet një komunikate, ka thënë se po vazhdon bashkëpunimin me Keshin, e nga të cilët ka siguruar sasinë prej 100 MW në orë, nga ora 10 deri në orën 22. Për më tepër, KEK ka bërë kërkesë te Keshi që bazuar në kapacitetet që ka në dispozicion. Kjo gjendje të vazhdoj edhe në ditët në vijim, apo derisa aktorët përgjegjës ti përmbushin obligimet e tyre si pas licencës, thuhet në komunikat. Ndërkaq përmes një komunikate, Kec ka bërë të ditur se aktualisht çmimet e importit janë shumë të larta, mbi 5 fish në krahasim me vitin e kaluar, e Kec bën thirrje për kursim të energjisë elektrike. Për reduktimet, kritika ndaj qeverisë ka drejtuar edhe kreu i partisë opozitare Ramush Haradinaj. Ky kryeminist meritor për dështimin e dy kapaciteteve, dy investimeve në energji, ishte rasti i termocentralit dikur Kosova B, tani Kosova Re, 500 MW, dhe është pashtu rasti i refuzimit e investimeve në gaz. Nuk është lajmi miu, ndje ju kanë drejtu e kuotit me një kërkes që ta shërton, po ta shërton Për situatën e krijuar me furnizim me energji elektrike, përmes një komunikate kanë reaguar nga Ministria e Ekonomisë, e cila ka thënë se kostot e vjedhjes së energjisë elektrike Kosovës i kushtojnë miliona euro në vit, ndërsa për kyçet e pa autorizuara në rrjetin e energjisë elektrike do të realizohen aksione nga Kec për të ndalur vjedhjet e energjisë. Në fillim të vitit të ardhshëm, pritet të nisin procedurat për ndërtimin e Spitalit të Prishtinës. Ky institucion shëndetësor, që është projekt i Komunës Prishtinës, konsiderohet se do të shkarkojë nga numri i madh i pacientëve QKUK-n e qendrat e mjekësisë familjare në kryeqytet. Përcaktimi i lokacionit për ndërtimin e Spitalit të Prishtinës shënon edhe përfundimin e fazës së parë të projektit shumë milionësh. Spitali pritet të ndërtohet në një hapësirë prej 4 hektarësh te zona Prishtina e Re. Me këto ritme dhe dikon deri në fund vitit na do ta kemi një plan i dhurt për spitalin dhe atëherë mbetet komunës domosdoshmë që vitin e ardhshëm do të bëjë me fillu procedura për ndërtimin e spitalit, domosdoshmë çit një tender për ndërtimin e Spitalit të Prishtinës. Themelimi dhe ndërtimi i këtij spitali është diskutuar disa herë për shkak të nevojës së kryeqytetasve për shërbime shëndetësore, të cilat aktualisht i marrin në QKUK e në qendrat e mjekësisë familjare. Formule e cilës aktuar bazë numër banorve dhe ju e dini që si pas ati regjistrimi Prishtinë ka 198.000 banor, dhe ma pak se 200.000 banor, dhe numëri mjekve që ndatë është si pas asaj formule. Si pas asaj formule, ne kemi Prishtinë 99 mjek, familjarë, të edhe mendoj që këtë numër shumë i vogël në raport me numërin e qytetarë që ka Prishtina. Sigurisht, këtë pajtojme që Prishtina sot ka ma shumë se 200.000 banor, shumë ma shumë se 200.000 banor. Munges e Spitalit Prishtinës, a ne jemi të detyruar të ofrojmë këtë shërbim, duke u privuar nga punëtorët shëndetësor të cilët do të mund të shfrytëzonim në shërbime tona ditore për të cilët kemë nevojë të madhe. Në këtë aspekt, dhe me thonë, prapë për përsëris jemi të cunguar nga ky numër i punëtorve, të cilët janë të implikuar në ndrimin e natës. Nga komuna presin për krahje edhe nga Ministria e Shëndetësisë, me të cilët kanë zhvilluar disa takime në kuadër të bashkëpunimit. Kjo e fundit ka thënë se ky projekt është në fazë të parë të zhvillimit dhe Ministria me komunën do të diskutojnë se çfarë duhet të bëjë njëra e çfarë tjetra për realizimin e tij, si për pajisjet, infrastrukturën, shërbimet dhe resurset. Në edicionin e 40 seminarit të gjuhës po marrin pjesë më shumë se 150 pjesëmarrës nga shtete të ndryshme të botës dhe albanologët më të shquar shqiptar, të cilët do të mbajnë ligjërata gjatë këtyre ditëve të seminarit, ndërsa në pjesën e dytë seminarit do të ketë referime dhe sesione shkencore. Këtë vit është shtuar dukshëm interesimi i studentëve të huaj për gjuhën shqipe.
Kristian Stratev është njëri nga pjesëmarrësit e seminarit ndërkombëtar për gjuhën, letërsinë dhe kulturën shqiptare. Ai studion në Universitetin e Sofjes në Bullgari, por ka shprehur dëshirën që ta mësoj edhe gjuhën shqipe në kurset që po ofrohen në kuadër të seminarit. Tashmë ai është i gatshëm që të komunikojë shqip. Gjuhën shqipe është shumë interesant, edhe është gjuhë më e vjeshtë në Evropë. Sot mësova një tekst shumë interesant. Ne bisedova shumë mirë për familja, për familja, për shtëpia ime. Profesorët që po i mbajnë këto kurse thonë se këtë vit vërehet interesi më i madh nga studentët e huaj për ta mësuar gjuhën shqipe. Vinë me dëshirë të paktën fillestarët, kanë mësuar diçka në gjuhën shqipe për nga vendet, për nga vinë. Shumica për tyre në fakultetet ku ndjekin studimet, kanë unevojitet edhe gjuha shqipe. Dhe kështu interesi tyre është edhe më i shtuar, sepse është në ndim të studimeve që ata ndjekin. Në kuadër të seminarit ndërkombëtar të gjuhës, sot është mbajtur ligjërata me temën Ideologjia e letërsisë, rasti i Zef Pëllumbit. Ideologjia dhe raporti saj me letërsinë përbëjnë një objekt të përshtatshëm për pikpamjet e majta dhe për kritiken letrare marksiste. Në pikpamjet e tilla, ideologjia kryesisht konceptohet si raport ndërmjet dy domeneve, njërit që shpreh ideologji për letërsisë dhe tjetrit që ka statusin e burimit të ideologjisë, si për shembull shoqëria. Por në këtë mënyrë verem se huqet ontologjia e letërsisë, natyra dhe raportet e saj me jetën e me idetë. Gjatë ditës së sotme janë mbajtur edhe 5 ligjërata të tjera, të cilat kanë trajtuar të veçantat e gjuhës shqipe. Prezantime të tilla që janë në interes të studiuesve të gjuhës shqipe do të ketë deri me 26 gusht. Shohim tani zhvillimet kryesore nga bota. Një depo e madhe e municionit rus si dhe një depo e armatimit në Krime janë shkatruar nga zjarret dhe shpërtimet e fuqishme, përderisa autoritetet ruse thonë se incidentet kanë qenë aksidentale. Mediumet dhe analistët perëndimor insistojnë se shpërtimet kanë qenë vepër e forcave të armatosura ukrainase. Një javë pas ulmeve masive në bazën ajrore ruse në Krime, është raportuar edhe për së paku dy incidente të mëdha në Gadishullin e okupuar. Sipas njoftimeve, një depo e madhe municionit rus, si dhe një depo armatimit, shpërthyen apo shkatruan nga zjarret. Mediumet perëndimore, si dhe një numër i madh i analistëve ushtarak, menjëherë kanë thënë se siç duket, edhe prapa këtyre incidenteve qëndrojnë apo aviacioni, apo forca speciale të Ukrainës, por Kievi zyrtar deri me tani nuk ka komentuar rreth ngjarjeve. Megjithatë, disa diplomatu kanë deklaruar mediave se kjo ka qenë pjesë e aksionit për demilitarizimin e Krimes. Ndërkohë, autoritetet ruse, të cilat fillimisht thanë se së paku njëri prej shpërthimeve ka qenë pasojë sabotazhit, ndryshuan versionin, duke deklaruar se zjarret dhe shpërthimet masive kanë qenë pasojë e zjarreve elektrike. Edhe pse Kievi nuk ka pranuar se qëndron prapa këtyre ngjarjeve, shpërthimet i kanë të gjitha shenjat e sulmeve të deri tanishme ukrainase ndaj logjistikës ruse, thellë prapa vijave të frontit, sipas të gjitha gjasave, duke përdorur armë të avancuara perëndimore. Një urë 150 metrëshe e gjatë është shembur në Norvegji. Dy automjete ndodheshin mbi urë në momentin e shembjes, por drejtuesit e tyre u shpëtuan nga ekipet emergjente. Në jug të Norvegjisë është shembur një urë, derisa dy drejtues të automjeteve që ishin mbi urë në momentin e shembjes janë shpëtuar nga ekipet emergjente. Një kamion kishte ngjecur pothuajse në pozitë vertikale në urën e shembur, ndërsa një vetur kishte rënë në lum. Drejtuesi i kamionit është shpëtuar dhe është transportuar me helikopter, ndërsa drejtuesi i veturës ja ka dalë që të dalë vetë nga lumi. Ura tretën, 128 metra e gjatë, e ndërtuar nga druri, lidh bregun perëndimor të lumit Gudbrandsdalslagen dhe fshatin tretën. Ura dykohëshe ishte përëruar në vitin 2018, ndërsa është e gjerë 10 metra, e cila gjithashtu kishte edhe shtegun për këmbësor. Inspektimi i fundit i urës ishte bërë në vitin 2021. Administrata norvegjeze e rrugëve publike ka thënë se dëshiron një hetim të pavarur rreth shkaqeve të shembjes së urës. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion qendror lajme. Të nderuar teleshikues, faleminderit për vëmendjen. Natën e mirë.
Thank you.